Uniformat blu të Durrësit kanë arrestuar sot paradite 6 shtetas banorë të qytetit bregdetar, pasi ndaj tyre ishin lëshuar urdhrat e arrestit nga gjykata e Firenzës në Itali. Në operacion, I koduar me emrin Rikarika 2013, krahas efektivave të sektorit të luftës kundër drogës në drejtorinë e policisë së shtetit në qarkun e Durrësit, morën pjesë edhe përfaqësues të drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit dhe të zyrës së Interpolit në Tiranë. Sipas burimeve zyrtare policore në Durrës, në prang nga ran shtetasit Kastriot Dyrmishi, Artur Tepshi, Edmond Tepshi, Laer Tenekegji, Guido Tepshi dhe Luan Tepshi. Pran drejtorisë së policisë së shtetit në Durrës, mësohet se akuzat e ngritura ndaj personave të arrestuar janë krijimi I organizatave kriminale dhe trafikimi I lëndëve narkotike. Sipas burimeve, autoritetet italiane kishin nisur hetimet që në vitin 2013 dhe kishin arritur në zbardhjen e identitetit dhe rolit të personave të arrestuar në linjat e trafikut të lëndëve narkotike. Pas dërgimit të dosjes hetimore në gjykatën e Firenzës, lëshimi I urdhrave të arrestimit vuri në lëvizje Interpolin, pasi personat e kërkuar nuk gjendeshin në Itali. Zyra e Interpolit në Tiranë ka kërkuar zbatimin e urdhrave të arrestit, gjë që solli edhe operacionin e sotëm të uniformave blu në Durrës. Tani të arrestuarit do dalin para një trupi gjykues në Durrës, para cilit do të vijnë edhe provat materiale të grumbulluara nga autoritetet italiane. Nëse trupi gjykues në Durrës vendos se provat janë të mjaftueshme, urdhrat e arrestit do të konsiderohen të ligjshëm, duke sjellë kështu edhe ekstradimin e mundshëm të shtetasve shqiptar për të bërë pjesë e procesit gjyqësor në Itali.